Pas pritjes në Pallatin Presidencial të Varshavës, Presidenti Biden dhe ai i Polonisë Andrej Duda mbajtën bisedime kur i theksuan mbështetjen për Ukrainën dhe nevojën e ruajtjes së sigurisë në Evropë në kushtet e agresionit rus. Si që thash Presidenti Zelenski kur folëm dje në Kiev, mund të them me krenari se mbështetja jonë për Ukrainën mbetet e palëkundur. Presidenti Biden e cilësoi marrëdhënien me Polonin, kritike për Shtetet e Bashkuara dhe shprehu vlerësimin për bashkëpunimin dhe ndihmën e saj. Shtetet e Bashkuara kanë nevojë për Polonin dhe NATO-n ashtu siç NATO-ja ka nevojë për Shtetet e Bashkuara, sepse me gjithë aftësinë tonë për të vepruar kudo tjetër në botë dhe përgjithësia jonë shtrihet përtej Evropës, nuk ka diskutim që ne duhet kemi sigurinë në Evropë. Presidenti Duda tha se vizita në Ukrainë e presidentit Biden ishte një shenjë e rëndësishme se bota e lirë nuk harron, duke i quajtur atë një gjest të guximshëm. Ne po përpiqemi të jemi jo vetëm një vend siguria e të cilit garantohet nga Shtetet e Bashkuara dhe NATO-ja, por dhe një vend që u sjell siguri të tjerëve. Nesër presidenti Biden do të konsultohet me zotin Duda dhe udhëheqës të tjerë të grupit të Bukureshtit, që përbohet nga 9 aleatë të kraut më lindor të NATO-s. Për të gjithë ne, kjo është një vizit simbolike jashtëzakonisht e rëndësishme në rajon. Ne si Polak nuk e perceptojmë thjesht si një vizit tek ne, është një vizit në rajonin tonë. E kombinuar me vizitën në Kiev është një sinjal shumë i fortë i përgjegjësisë që Shtetet e Bashkuara marrin vazhdimisht për sigurinë e Evropës dhe botës, tha zoti Duda. Vizita e presidentit Biden vjen ndërsa agresioni rus i Ukrainës po shkon drejt një faze edhe më të ndërlikuar, ndërsa si Ukraina dhe Rusia bëhen gati për ofensiva të reja në pranverë. Analistët paralajmërojnë se ka një rrugë të gjatë përpara. The fights are still raging and luftimet janë ende të ndezura dhe si Ukraina ashtu dhe Rusia mendojnë se mund të triumfojnë ushtarakisht. Pra padyshim jemi larg fundit. Udhëtimi i presidentit Biden përkoi me fjalimin e presidentit Putin përpara përvjetorit të pushtimit. Vizita e tij në Ukrainë, thot eksperti Drojn, e nxjerr udhëheqësin rus në dritë jo të mirë. Obviously for Vladimir Putin having Natyrisht për Vladimir Putinin të kesh presidentin e Shteteve të Bashkuara në Ukrainë vetëm disa ditë para përvjetorit të luftës është një sinjal shumë i keq, thot ai. Vizita e presidentit Biden u mirëprit nga polakët e zakonshëm dhe nga 2.5 milion ukrainas, kryesisht gra dhe fëmijë refugjat nga konflikti, që tani jetojnë në Poloni. Shumë kërkojnë mbështetje më të guximshme perëndimore për Kievin, përfshirë furnizim me avion luftarak, gjë që deri tani Shtetet e Bashkuara nuk e kanë premtuar.